Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Zbardhet dëshmia e edukatores se si ka goditur ajo vajzën 3 vjeçare. Zbardhet ngjarja ja se si ndodhi dhunimi fëmijës 3 vjeçar në kopshtin privat në Tiranë. Edukatori a shprehur se e ka goditur fëmijën me vizore. Por ajo thot, nuk doja ta dëmtoja, pasi vajza 3 vjeçare nuk ishte mendje në mësim dhe ishte ndryshe nga fëmijët e tjerë. Më pas fëmija është dërguar të flejë për rreth 2 orë dhe kur është zgjuar ka pasur dhimbje në këmbë, transmeton Shikopik News. E kështu edukatoria ka thënë se mund të jetë vrarë te krevati, pasi aty kishte hapësira, por kur fëmija ka filluar të qajë me të madhe, është vënë në dieni drejtoresha e kopshtit. Kjo si pasaj është gjithë ngjarja, këto kanë qenë fjalët e edukatores në polici. Cili është mendimi juaj? A mund të ndodhë kjo gjë krejt papritur? Si mund të thyet këmba një fëmije duke fjetur gjumë? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.